Si e vlerësoni publikimin e videos rastit që ka ndodhur në Pejë? Përshëndetje nderuar, e vlerësoj shumë keq, shumë të merr. Është më të vërtet për të tmerruar çka ajo ka bër, po në anën tjetër është për të tmerruar pse ajo tjetër ai ka shpërndarë, edhe është bërë aq shumë nëpërmjet media në për këtë botën. Ne, do të thonë, është një hije shumë e keqe për popullin ton kosovar që na nuk jemi dash këshë. Këto gjëra ndodhin kudo në botë. Po për shembull Belta, apo sa ndeshka? Jo. Atëherë, mundon të arruim vendin tonë, se na kemë shumë shqiptarë që jetojnë, shumë motra tona, shumë vajza tona që punojnë të pleqë, ku edhe drejtoresha janë të një domi të pleqëve, edhe a edhe një, që edhe me thanë, kur jeton një në grëbet, që është na humë në me vlera, ju nuk e dini. Po mendoni që ka me pas më shumë efekte negative, shpërndarja e publikimi i videos se sa efekte pozitive? Po shumë, se e dina ta, të gjithë që jetojnë jashtë, që edhe me thamë, përshamë ndoshta për në Kosovë nuk është edhe aq, po për ne që jetojmë me jemi të ullor, thjeshtë, ka njerëz që kanë projekte për të prunë në Kosovë, si në Kosovë, a dinë që në nëmbërësojmë me njëherë, kur ju dishka postoni këto, na jemi të humbër. Ku jetoni ju? Jetoni në Gjermani, dhe për në Gjermani, po. A ka pas reagime për këtë video në mediat gjermane? Po, edhe me njerëm kanë shutë gjithë, me njerëm kanë shutë gjithë si qka kanë do kush, a, qfar njerëz jeni jo, me njerëm thonë, ne, nuk mujmë me pritë shka tjetër, vetëm të reagimet e keqa negative që flitem për popullin tonë, por nuk jemi, ne jemi të partë, thjeshtë, që jemi më të dashëm, më të respektushëm, normal që ndodhen, edhe është dashtë ajo vajzë, ose kush e ka postu, është dashtë me dërgu me një herë në polici, ama jo me postu, edhe tjetë, qka bëjnë tjetë, është përndajnë, dhe më thonë që me një herë këtë botar e të mërvesh, kush jemi na. Kemë shumë motra, dhe më thonë që më të vërtejt e bëjnë punën shumë mirë, është gjëna, më ne hupë neve autoritetin, njëzë që përparojnë, a dinit qka ka, që fa shqiptarë ka, që janë përparushëm që punojnë të ditën, të kohën edhe janë që kanë mritë, na shqiptarët jenë partë, thjeshtë, me punën që bëjmë, e qëto, pëse zblerësojnë këto, pëse kërkur si postojnë këto?